Në kushte të repta sigurie, samiti G20-s, ndryshe nga herët e tjera, ditën e diel nisi me 1 minutë heshtje në ndër të atyre që humbën jetën në sulmet vdekjeprurse të Parisit. Samiti dyditor përmbahet në Antalya, ku presidenti turk Recep Tayyip Erdogan nuk la pa kujtuar dhe sulme terroriste që u përball vendit tij më parë në Suruç dhe Ankara. Aktet e rënda ndryshuan boshtin e bisedimeve që ky samit u mblodh, ku ekonomia, refugjatët dhe ndryshimet e klimës do ishin edhe pjesa kryesore e tyre. Presidenti Obama u zotua se vendi i tij është në krah me autoritetet franceze në gjurmimin e terroristëve përgjegjës për sulmin më të rënd në Paris që nga lufta e dytë botërore. Në një takim me presidentin Erdogan, kreu i Washingtonit u tha në mënyrë simbolike se qejet janë rrësuar nga sulmet e tmerrshme që mbërthyen Parisin. Diskutimi sotëm ishte shumë i frytshëm për të koordinuar punën që ne do të zhvillojmë bashkë për të vënë në kontroll më të rrept kufirin ndarës mes Turqisë dhe Sirisë, si edhe do të shtojmë bashkëpunimin për të siguruar një tranzicion të paqët në Damask. Vrasja e njerëzve të pafajshëm në bazë të një ideologjie të gabuar nuk është vetëm një sulm ndaj Francës, jo vetëm një sulm në Ankara, por një sulm në botën e qytetëruar. Udhëheqësit e 20 vendeve më të fuqishme të botës janë dakord jo vetëm të rrisin kontrollin e kufive, por edhe sigurinë e aviacionit apo dhe identifikimin e personave që hyjnë çdo ditë në Europë. Krerët e G20-s përsëritën edhe një herë angazhimin se janë më të bashkuar se kurrë në luftën kundër terrorizmit.